Zonja dhe zotërinj, mirë se erdhët në takimin me informacionin ku në këtë edicion të orës 14 do të ndiqni. Askush nuk do t'jeti pa prekshëm. Ambasada amerikane publikon video informuese mbi funksionimin e strukturës së posaçme kundër krimit dhe korrupsionit. SPAK i pavarur dhe i depolitizuar do të ndjek penalisht korrupsionin, zyrtarëve dhe ish zyrtarëve të lartë, është mesazhi i saj. Industrialistët janë kundër shtyrjes për në shtator të kontrollit të cilësisë së karburanteve. Sipas Konfindustrisë, çdo shtyrje në kohë rrezikon të jetë tërësisht e dështuar dhe vetëm për konsum publik. Të njëjtën dhe të premten na pret një valë tjetër të nxehtit afrikan me temperatura që do të shkojnë deri në 40 gradë, por vapa nuk do t'ik me gushtin, thon sinoptikanët. Mekanizmi frenues në kufirin irlandez është antidemokratik dhe jo funksional. Në një letër dërguar zyrtarëve të Bashkimit Evropian, kryeministri Boris Johnson kërkon negocimin e një pakti të ri për Brexit. Juventus është pranë blerjes së Neymar 100 milion euro plus Dybala. Torinezët kanë poshtur konkurrencën e Barcelonës dhe Realit të Madridit. Parisi gati të jap dritën jeshile për këtë transferim. Dremitja gjatë ditës është një kënaqësi nga e cila shumë e kanë të vështirë të heqin dorë, por sipas një studimi të ri, nevoja e tepruar për të fjetur mund të jetë një simptom e hershme e sëmundjes së Alzheimerit. Dalemi tani më gjerësisht tek lajmet. Ambasada amerikane vijoi të shpjegojë reformën në drejtësi përmes videove që publikon në mediat e saj sociale. Pas vetingut dhe gjykatës kushtetuese, selia diplomatike e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është fokusuar këtë herë te SPAK, struktura e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit. Ambasada shpjegon se si shtrëngesat në kushtetutë dhe ligj garantojnë pavarësinë dhe depolitizimin e SPAK në ndjekjen penale të zyrtarëve dhe ish zyrtarëve. Ambasada amerikane shpjegon se për të parandaluar kapjen e prokurorëve të SPAK, ata do të nështrojnë monitorimit të vazhdueshëm të financave dhe telefonave të tyre. Video përfundon me mesazhin garantues se me SPAK askush nuk do të jetë mbi ligjin, askush nuk do të jetë i paprekshëm dhe i gjithë vendi do të përfitojë nga kjo. Por kur do të nis SPAK nga puna ende nuk dihet. Së pari, 15 prokurorët e filtruar nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë do të duhet të kalojnë edhe në sitën e imët të vetingut. Shtatori pritet të kalojnë në proces vetingu 15 kandidatët e SPAK. Të përzgjedhurit e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, si më të mirët në garën e hapur për prokurorinë e posaçme, do të duhet të fitojnë një tjetër betejë, këtë herë me gjykatësit e vetingut. Pjesës më të madhe të tyre do të duhet të kalojnë 2 shkallët e vetingut, ndërsa një numër i vogël mbetet për të konfirmuar në kolegjin e apelimit. Lista me emrat e kandidatëve të shpallur nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë i është dorëzuar 2 shkallëve të vetingut, duke qenë dhe prioritare. Kështu ngritja e SPAK nuk do të mbahet penge procesit të verifikimit të karrierës dhe pasurisë së gjithë secilit prej kandidatëve. Pjesë e këtij verifikimi do të jetë karriera, pasuria dhe morali i kandidatëve. OBDA dhe Euralius janë 2 organizmat amerikan dhe europian që asistojnë procesin nga nisja deri në konstituimin e institucioneve të reja të drejtësisë. Në filtrin e tyre ka kaluar jo vetëm karriera, por çdo e dhënë mbi lidhjet e tyre me dosjet konkrete dhe për fatin e hetimeve ende në proces ku janë përfshirë dhe politikanë. Kjo e ka bërë më thjesht punën e Këshillit të Lartë të Prokurorisë në përzgjedhjen e 15 kandidatëve për prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, por duhet jetë një ndihmë e mirë edhe për vetë organet e vetingut. Pas ndryshimeve kushtetuese që morën 140 votat e deputetëve, ligji për SPAK është i vetmi ndër ligjet zbatuese të reformës në drejtësi, që mori edhe votat e Partisë Demokratike. Pasi OBDA-ti amerikan mori parasysh vërejtjet mbi draftin e tij. Shtetet e Bashkuara janë të angazhuara jo vetëm me mbështetje profesionale, por edhe financiare mbi këtë strukturë që e krahasojnë me FBI-n e tyre. Ndërkohë, kryetari i opozitës vijon akuzat për korrupsion ndaj qeverisë. Lulzim Basha llogarit 1.7 miliardë euro dëm ekonomik, shkaktuar sipas tij në 6 vite nga qeverisja e kryeministrit Edi Rama.
Bashkë me denoncimin, Basha numëron edhe arsyet. Lidhjet e Edi Ramës me një grush biznesmenësh grabitqar që ndajnë parat dhe pasurit me njëri tjetrin përmes vjedhjeve me koncesione, me partneritete publike-private, me tendera, me leje ndërtimi dhe me ligje speciale. Basha thot se 1 në 3 familje shqiptare nuk kanë të hanë, kur miliarda euro janë vjedhur, abuzuar dhe shpërdoruar nga Edi Rama këto 6 vjet që siç akuzon ai u shërben kriminalëve, të fortëve dhe oligarkëve. Që ta shpëtojmë Shqipërinë nga kjo bandë, duhet ta largojmë Edi Ramën, shkruan lideri i opozitës në Facebook. Vjoj me të tjera zhvillime, dje në ditën kur supozohej se do të bënte betimin si kryetari i Bashkisë së Shkodrës, Valdrin Pjetri shkoi të depozitojë gjurmët e gishtrinjve në laboratorin shkencor pranë Ministrisë së Brendshme. Në limitet e afatit që përcakton ligji, Pjetri u përgjigj kërkesës së datës 9 gusht nga Drejtoria e Dekriminalizimit, e cila kërkon verifikimin dhe hetimin e të zgjedhurit vendor më 30 qershor në Shkodër. Drejtoria e Dekriminalizimit u vu në lëvizje në fillim të muajit gusht pas një kërkesë padije që Partia Demokratike depozitoi pranë organit qendror të akuzës. Bashkë me padin, juristët e saj dorëzuan edhe vendimet të prokurorisë italiane që sipas tyre vërtetojnë dënimin me 18 muaj burg për trafik narkotikësh nga ana e Valdrin Pjetrit vite më parë. Sipas këtyre dokumentave, ai e ka pranuar fajin dhe është dëbuar nga Italia. Industrialistët janë shprehur kundër shtyrjes për në shtator të kontrollit të cilësisë së karburanteve në qarkullim, kjo bazuar në deklaratat që kanë bërë së fundmi përfaqësues të ekzekutivit dhe agjensive shtetërore. Sipas Konfindustrisë, çdo shtyrje në kohë e një detyre ligjore në tregun më strategjik dhe më të madh të vendit rrezikon të jetë tërësisht e dështuar dhe vetëm për konsum publik. Konfindustria vlerëson se abuzimet me cilësinë e karburanteve përbëjnë dhe dëmin kryesor financiar që i shkaktohet buxhetit të shtetit, bizneseve dhe qytetarëve shqiptar dhe që përllogaritet në mbi 150 milion euro në vit. Sipas saj janë pikërisht përzierjet dhe manipulimet me cilësinë e karburanteve që përbëjnë një nga mënyrat kryesore të shmangjeve fiskale dhe kontrabandës në tregun më të madh të vendit me mbi 1.3 miliard euro qarkullim vjetor. Sot është afati i fundit që shoqëritë aksionere mund të përfitojnë nga lehtësia fiskale që qeveria aplikoi për to. Uljen e dividendit në 8%. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve njofton se afati, që është deri më sot, vlen përfitimet e pashpërndara të realizuara në vitin 2018, përfshi rezervat dhe fitimet e kapitalizuara, ndërsa përfitimet e pashpërndara të realizuara në vitet 2017 e më parë, afati që biznesi ka në dispozicion është data 30 shtator. Administrata bën të ditur gjithashtu se në rast se nuk zbatohen kushtet e mësipërme për vitet të 2018 e më përpara, tatim paguesi do të paguaj jo 8, por 15% tatim mbi dividend. Kryeministri Rama ka postuar një foto nga punimet për plotësimin e korsive në urat e rrugës së Kombit, duke njoftuar se brenda pak ditësh ato do të jenë të përfunduara dhe qarkullimi i automjeteve do të mundsohet në të dyja kahet. Me ironi, Rama i cilëson urat ekzistuese si gjysmagjela dhe thotë se plotësimi i tyre do të ulë rrezikun e aksidenteve si dhe do të shmang krijimin e trafikut. Edhe pak, pun ditësh dhe 7 gjysmagjelat me një këmbë në rrugën e Kombit, ku vargu i makinave mblidhej për vite si në grykën e shishes dhe aksidentet ishin të vazhdueshme, do të jenë 7 ura spektakolare të hapura në të dyja krahët për qarkullim, shkruan kryeministri në një postim të shkurtër të publikuar në profilin e tij në Facebook. Shqipëria pritet të goditet nga një tjetër vale të nxehtit. E njëjtja dhe premtja e kësaj jave do të jenë në ndikimin e të nxehtit afrikan me temperatura që do të shkojnë deri në 40 gradë Celsius. Sinoptikanët tregojnë për qytetarët që do ta ndjejnë më shumë vapën dhe se si do të vijojë muaji shtator. I nxehti afrikan pritet të godas për herë të katërt Shqipërinë. Vala e të nxehtit do të regjistrohet e njëjtën dhe të premten e kësaj jave, me temperatura që parashikohet të shkojnë në 40 gradë Celsius. Sinoptikanët tregojnë për Radio CNN se Tirana, Elbasani, Shkodra, Fushkruja, Berati dhe Fieri janë qytetet që do të preken më shumë nga i nxehti afrikan, ndërsa në zonat bregdetare termometri nuk do t'i kalojë 36 gradët. Po ashtu si 3 goditjet e tjera, edhe kjo vale nxehtë do të jetë afat shkurtër. Ditët e fundit të gushtit do të rikthehen temperaturat tipike të stinës së verës, por vapa nuk do të ikë me gushtin. Sinoptikanët thonë se edhe shtatori do të vijojë të jetë i nxehtë dhe me ditë favorshme për plazh. Për kontinentin evropian, vera e këtij viti është jo vetëm e nxehtë, por edhe e thatë. Madje sinoptikanët konfirmojnë se 2019 plotson 5 vjeçarin më të nxehtë,
në historinë 150 vjeçare të matjeve globale. Replika mes presidentëve Putin dhe Macron gjatë takimit të zhvilluar në jug të Francës. Kreu i Elizes i kërkoi homologut të respektojë të drejtën e qytetarëve për të protestuar, por Vladimir Putin u kundërpërgjigj se nuk dëshiron manifestime si ato të jelekëve të verdhë në Rusi. Presidenti francez Emmanuel Macron dhe homologu rus Vladimir Putin folën për mundësinë e negociatave të reja për t'i dhënë fund konfliktit në Ukrainë. Por gjatë takimit të zhvilluar në jug të Francës, dy udhëheqësit u përfshin në replika sa i përket çështjes së Sirisë dhe protestave të brendshme, duke u referuar manifestimeve të zhvilluara në Rusi që u shoqëruan me ndalimin e kandidatëve të opozitës në zgjedhjet lokale. Macron kishte një kërkesë për homologun. Këtë verë ne bëm thirrje për liri për të protestuar, për liri të fjalës, mendimit dhe për të konkuruar në zgjedhje, gjë që duhet të respektohet plotësisht në Rusi, si në çdo vend tjetër antar të Këshillit të Evropës. Ndërsa fillimisht presidenti Putin u duk sikur e injoroi komentin, ai e kundërshtoi menjëherë Macron pas një pyetje vijuese rreth protestave në Moskë. Jam i ftuar këtu dhe ndihem në siklet ta them këtë, por pyetja juaj më detyron. Ne të gjithë i pam protestat e jelekëve të verdhë. Sipas vlerësimeve tona, 11 persona u vranë dhe 2500 të tjerë u plagosën. Ne nuk duam që gjëra të tilla të ndodhin në kryeqytetin rus. Por kreu i Elizes u kundërpërgjigj se krahasimi me Francën ishte i pasakt, pasi siç tha, protestuesit e jelekëve të verdhë mund të marrin pjesë në zgjedhje. Ndërkaq dy presidentët lanë të kuptohet se këshilltarët e tyre do të zhvillonin bisedime të mëtejshme për mundësinë e një samiti katërpalësh me Ukrainën dhe Gjermaninë. Takimi i cili shënon përballjen e shtatë mes të dyve që kur Macron u zgjodh president në 2017, është pjesë e përpjekjeve për të përmirësuar marrëdhëniet mes dy vendeve, i zhvilluar vetëm pak ditë para se Macron të pres samitin e G7-s në jug të vendit. Takimi i jep gjithashtu mundësinë kreut të Elizes të pozicionojë veten si udhëheqësi më i fuqishëm i Europës. Mekanizmi frenues në kufirin irlandez është antidemokratik dhe jo funksional, kështu pretendon kryeministri britanik Boris Johnson në një letër dërguar zyrtarëve të Bashkimit Evropian, me të cilën kërkon edhe një herë negocimin e një pakti të ri për Brexit. Mekanizmi frenues në kufirin irlandez duhet të hiqet nga ujdia aktuale për Brexit pasi është i papërdorshëm dhe antidemokratik, kështu shkruan kryeministri britanik Boris Johnson në një letër dërguar presidentit të Këshillit Evropian Donald Tusk. Shefi i qeverisë së Londrës thekson se backstop që synon të shmang vendosjen e një kufiri të ashpër rrezikon të minojë procesin irlandez të paqes, nëse kjo pikë do të hiqej nga marrëveshja për Brexit. Johnson pretendon se parlamenti do ta miratonte atë. Koha po përfundon, por Mbretëria e Bashkuar është gati të lëvizë shpejt. Dhe duke marrë parasysh terrenin e përbashkët të vendosur tashmë, shpresoj që edhe Bashkimi Evropian të jetë gati për të vepruar shpejt. Në letër Johnson thekson se mekanizmi frenues kufitar shkel sovranitetin e Britanisë. Kryeministri propozon gjetjen e një zgjidhjeje fleksibël dhe kreative për të shuar mosmarrëveshjet që kanë shkaktuar kjo pikë. Brukseli nuk i është përgjigjur ende letrës së tij. Megjithatë, Bashkimi Evropian ka theksuar vazhdimisht se mekanizmi frenues duhet të jetë pjesë e marrëveshjes për Brexit dhe se kjo ide nuk do të ndryshohet. Në krah të Brukselit qëndron edhe Irlanda e Veriut, që mbështet plotësisht paktin e arritur nga ish-kryeministria Theresa May. Gjermania do të pranojë mbi 100 fëmijë të luftëtarëve të dyshuar të ISIS, e gjithashtu 10 burra e gra në atë që do të jetë riadhesimi më i madh i shtetasve me lidhje ekstremiste. Agjencia e lajmeve gjermane raportoi se autoritetet kurde dorëzuan 4 fëmijë në konsullatën gjermane në Erbil ditën e dieshme. Në pamundësi për ta menaxhuar 10.000 personat që dyshohet të kenë lidhje me Shtetin Islamik, administrata autonome e Veriut dhe lindjes së Sirisë i ka kërkuar komunitetit ndërkombëtar të mbështesin bashkëkombasit e tyre. Mbi 11.000 gra e fëmijë të huaj jetojnë në kushte tepër të vështira në kampe të posaçme në veri të Sirisë sipas Human Rights Watch. Gjermania nuk ishte pranuar deri më tani të afërm të luftëtarëve të Shtetit Islamik, por gjykata administrative në Berlin vendosi në muajin korrik që qeveria të nisë riadhesimet. Është cilësuar si paprecedent zjarri që ka përfshirë ishullin e Gran Canarias në Spanjë. Mbi 9.000 vet janë evakuuar, ndërsa flakët vazhdojnë të përhapen në 2 fronte të ushqyera nga era dhe temperaturat e larta.
Vazhdon të digjet ishulli Gran Canares në Spanjë, të paktën 9.000 vet janë evakuar si pasojë e zjarrit që shpërtheu të shtunën, e që po përparon në 2 fronte të zonës malore të ishullit. Përpjekjet për shuarjen e flagëve po pengohen nga temperaturat e larta, erat e forta dhe lagështia e ulët, ndërsa autoritetet flasin për një tragjedi të paprecedent mjedisore. Rreth 14 avion dhe helikoptera, ashtu si dhe 700 zjarfikës janë mobilizuar në zonë. Deri më tani zjarri i ka kursyer zonat rezidenciale dhe ato të frekuentuara nga turistët, por është përhapur në parkun natyror të Tamadava, ku gjenden pyet me pisha më të vjetra të ishullit. Më thanë se duhet të zhvendosesha, se duhet të dilja me njëherë për shkak të zjarrit dhe veçanërisht tymit. Ishte shumë nxehtë. Mendoj se më shpëtuan pasi bëra gjithçka që më thanë. Nga një anë më vjen mirë që zjarfikësit po bëjnë gjithçka për të vënë në kontroll zjarrin, por nga ana tjetër ndihem keq për katastrofën që po ndodh. Në disa zona flakët ishin aq të larta sa avionët që hedhin ujë kishin të pamundur të operonin. Zjarri nisi pranë qytetës së Tejedas. Gjatë natës zona e prekur u zgjerua nga 3.400 në 6.000 hektar, ndërsa u raportuan për flak deri në 50 metra lartësi. Autoritetet lokale kanë kërkuar ndihmë nga qeveria qendrore. Mbi 170 zjarfikës po luftojnë me flakët edhe në qytetin spanjoll të Esteponas në rajonin e Andaluzisë. Klubi i Kukësit ka njoftuar mbylljen e bashkëpunimit me futbollistin e kombëtares Valdet Rama. Në kampionët e vendit nuk kanë mundur të gjejnë gjuhën e përbashkët për të rinovuar me sulmuesin 31 vjeçar, i cili u transferua me shumë bujë në kampionatin shqiptar. Klubi Verilindor bën me dije se futbollisti sheh Gjermanin si destinacionin e radhës, por pa një emër konkret skuadre. Humbja në finalen e Superkupës së Shqipërisë përballë Partizanit ka vënë në lëvizje drejtuesit e Kukësit që kërkojnë të zëvendësojnë cilësitë e Valdet Ramës në sulm për të rivalizuar kampionët. Kristal Abaza, i cili sa vjen e i largohet Bardhëbluve të Tiranës, është një nga pistat e mundshme dhe që Kukësi mund të përballojë sa i përket shpenzimeve. Edhe pse nisën kampionatin me një fitore 4-0 kundër një rivali si Chelsea, Manchester United nuk ka ditur të gjejë vazhdimsi. Në javën e dytë të Premier Ligës, djajt e kuq u ndalën në një barazim 1-1 në transfert përballë Wolves. Skuadra e trajnerit Solskjaer është ajo që kaloi para në avantazh me anë të Anthony Martial, por avantazhi nuk zgjati shumë pasi vendasit vendosën ekuilibrat me golin e mesfushorit Ruben Neves. Pogba pati shansin e shkëlqyer në pjesën e dytë për t'i dhuruar Manchesterit fitoren, por gaboi nga pika e bardhë, duke rënë rezultatin të pandryshuar deri në fund. Antonio Conte nuk mjaftohet vetëm me sulmuesin Lukaku për repartin e sulmit. Pas rinovimit të Edin Dzeko tek Roma, Inter ka vënë në shenjestër sulmuesin e Manchester United Alexis Sanchez. Zikaltrit ofrojnë 20 milion euro për futbollistët Kylian dhe tashmë mbetet në pritje të një përgjigjeje nga djajt e kuq për kalimin e tij në Milano. Sanchez do të përfitojë deri në 6 milion euro në sezon, shifër e cila bashkangjitur me dëshirën e lojtarit për të rikthyer në Serie A do të kthejë në realitet këtë operacion. Orët në vijim janë vendimtare për të ardhmen e futbollistit me United që kërkon të marrë maksimumin nga shitja e tij, duke parë rënien e formës gjatë sezoneve të fundit. Artisti nga Kosova Naim Berisha rikthehet në Tiranë, por ndërsa muaj më parë nuk mundi të ngjitej në skenën e teatrit kombëtar sepse dyert ishin kyçur, këtë herë është rikthyer për publikun kryeqytetas me veprën gjermane, artisti i vetëm në skenën që tani më mirëpret shfaqje me një qëllim. Berisha është ngjitur në sallën e teatrit kombëtar jo vetëm me mesazhin e veprës, por edhe në mbështetje të artistëve që vijojnë qendresën e tyre për mbrojtjen e teatrit. Në monologun e personazhit Hans Klip, artisti i vetëm në skenë rrëfeu edhe një herë degradimin e artit dhe shijes së publikut. Dremitja gjatë ditës është një kënaqësi nga e cila shumë e kanë të vështirë të heqin dorë, por sipas një studimi të ri, nevoja e tepruar për të fjetur gjatë ditës mund të jetë një simptom e hershme e sëmundjes së Alzheimerit. Shkencëtarët krahasuan trurin e 13 personave të cilët kishin pasur sëmundjen dhe kishin vdekur prej saj me trurin e 7 të tjerëve të paprekur nga kjo sëmundje. Studiuesit u përqendruan kryesisht tek ato pjesë të trurit që luajnë një rol për të na mbajtur zgjuar gjatë ditës. Ata thanë se kishin zbuluar degenerim të gjithë zinxhirit që na ndihmon të rezistojmë gjumit në pacientët me Alzheimer. Për këtë arsye, shkencëtarët arritën në përfundimin se ka një lidhje më të drejtpërdrejtë biologjike mes sëmundjes dhe nevojës për të fjetur gjatë ditës. Erdhëm në fund, por para se të ndahemi, ju kujtoj edhe një herë titujt kryesor.
Askush nuk do jeti i paprekshëm, ambasada amerikane publikon video informuese mbi funksionimin e strukturës së posaçme kundër krimit dhe korrupsionit. SPAK i pavarur dhe i depolitizuar do të ndjek penalisht korrupsionin e zyrtarëve dhe ish zyrtarëve të lartë, është mesazhi i saj. Industrialistët janë kundër shtyrjes përnështator të kontrollit të cilësisë së karburanteve. Sipas Konfindustrisë, çdo shtyrje në kohë rrezikon të jetë rësisht e dështuar dhe vetëm për konsum publik. Të njëjtën dhe të premten na pret një val tjetër e të nxehtit afrikan me temperatura që do të shkojnë deri në 40 gradë Celsius, por vapa nuk do të ikë me gushtin, thonë sinoptikanët. Mekanizmi frenues në kufirin irlandez është antidemokratik dhe jo funksional. Në një letër dërguar zyrtarëve të Bashkimit Evropian, kryeministri Boris Johnson kërkon negocimin e një pakti të ri për Brexit. Juventus është pranë blerjes së Neymar, 100 milion euro plus Dybala. Torinezët kanë poshtur konkurrencën e Barcelonës dhe Realit të Madridit. Parisi gati të jap dritën jashtëligjore për këtë transferim. Dremitja gjatë ditës është një kënaqësi nga e cila shumë e kanë të vështirë të heqin dorë, por sipas një studimi të ri, nevoja e tepruar për të fjetur mund të jetë një simptom e hershme e sëmundjes së Alzheimerit. Vizitoni a2cnm.com për të gjitha zhvillimet të përditësuara në kohë reale. Shkarkoni aplikacionin ton nga App Store dhe Play Store, na ndiqni gjithashtu në rrjetet sociale. Ne ndajemi këtu. Faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim.